A keni ndjerë ndonjëherë që harroni gjithnjë më shumë? Kujtimet ju duken të largëta, emrat harrohen dhe dita fillon të duket si një mjergull? Kjo nuk është një plagë e zakonshme. Mund të jetë shenja e parë e diçkaje më serioze, demenca. Në këtë video do të zbulojmë 11 shenja paralajmëruese që tregojnë nëse jeni në rrezik të prekeni nga demenca. Mos e injoroni këtë informacion sepse mund t'ju ndryshojë jetën. Le të fillojmë tani pa humbur kohë me shenjën e parë. Humbje kujtesës që ndikon në jetën e përditshme. Është normale të harrojmë ndonjë emër ose takim her pas here, por kur harresa bëhet e shpeshtë dhe ndikon në funksionin e përditshëm, mund të jetë një shenjë e hershme e demencës. Njerëzit që preken nga demenca shpesh harrojnë ngjarje të rëndësishme, përsëritin të njëjtat pyetje ose histori disa herë brenda ditës dhe mbështetin gjithnjë më shumë te shënimet, alarmet apo të afërmit për t'u orientuar në detyrat bazë. Kjo nuk është thjesht një harresë kalimtare, është një shqetësim që mund të ndryshojë mënyrën se si një person jeton çdo ditë. Mund të shfaqet si vështirësi për të kujtuar emrat e fëmijëve, datat e takimeve apo edhe arsye pse kanë hyrë në një dhomë. Nëse kjo ndodh rregullisht dhe përkeqësohet me kohën, është koha për të kërkuar ndihmë mjekësore. Kujtesa është çelësi i identitetit tonë dhe kur ajo fillon të zbehet, edhe bota rreth nesh fillon të ndryshojë. Shenja e dytë është vështirësi në planifikim ose zgjidhjen e problemeve. Një nga shenjat më të hershme dhe më shqetësuese të demencës është humbja e aftësisë për të planifikuar apo për të zgjidhur probleme të thjeshta të përditshme. Për shembull, një person që më parë menaxhonte lehtësisht buxhetin e shtëpisë, papritur mund të përballet me vështirësi për të llogaritur faturat mujore ose për të ndjekur një recetë të thjeshtë gatimi që dikur e bënte pa e menduar fare. Këto vështirësi nuk lidhen me mungesë motivimi apo mungesë përqendrimi, por janë shenja të qarta të ndryshimeve që ndodhin në tru. Personi mund të humbas fillin e një detyre, të harrojë hapat që duhen ndjekur ose të ndihet i mbi ngarkuar nga gjëra që dikur i dukeshin të lehta. Edhe organizimi i aktiviteteve ditore, si planifikimi i një udhtimi të shkurtër apo përgatitja për një ngjarje familjare, mund të bëhen sfidues. Kur planifikimi fillon të duket si mali i pakalueshëm, është koha për të vëzhguar nga afër. Shenja e tretë, vështirësi në kryerjen e detyrave të njohura. Një tjetër shenjë e hershme dhe alarmuese e demencës është humbja e aftësisë për të kryer detyrat të zakonshme, të cilat dikur kryheshin pa mendim të dytë. Këtu përfshihen përgatitja e një ushqimi të thjeshtë, ndjekja e rregullave të një loje të njohur apo përdorimi një pajisje që ka qenë pjesë e përditshmërisë për vite me radhë, si mikrovala, telefoni apo lavatriçja. Personi mund të ndalet në mes të një detyre dhe të mos e kujtojë se çfarë po bënte, apo të ngatarrojë hapat bazë. Këto vështirësi nuk janë rezultat i mungesës së vëmendjes, por pasojë e ndryshimeve në trurin që ndikon te kujtesa dhe aftësitë ekzekutive. Kur veprimet e thjeshta fillojnë të duken të huaja, është koha për kujdes. 4. Hutime me kohën dhe vendin. Një nga treguesit më të zakonshëm të demencës është humbja e orientimit në kohë dhe hapësirë. Personi mund të harrojë ditën, muajin apo vitin dhe shpesh nuk ka ndjesi për rrjedhën e kohës. Për shembull, mund të mendojë se është mëngjes kur në fakt është darkë. Gjithashtu mund të humbas në vende të njohura që të mos kujtojë si ka shkuar aty apo të mos e di si të kthehet në shtëpi. Mund të ndodhë që të mos e kuptojë se ku ndodhet apo pse është në atë vend, edhe pse nuk ka dalë jashtë qytetit të tij. Kur ora dhe vendi fillojnë të humbasin kuptimin, truri po jep thirrje për ndihmë. Shenja e 5. Vështirësi me fjalët në të folur dhe në të shkruar. Një tjetër shenjë e hershme e demencës është vështirësia në përdorimin e fjalëve, qofshin ato të shkruara apo të folura. Personi mund të harrojë fjalë të thjeshta, të ndalet gjatë një bisede,
për të gjetur fjalën e duhur ose të zëvendësojë fjalë të papërshtatshme që e bëjnë bisedën të vështirë për të kuptuar. Mund të fillojë një fjali, të mos e përfundojë dot, apo të përsërisë të njëjtën fjali ose histori disa herë pa e kuptuar. Kjo ndikon drejt për drejt në marrëdhëniet dhe vetbesimin, sepse bisedat që dikur ishin të thjeshta, shpesh bëhen sfiduese papritur. Kur fjalët fillojnë të largohen si rëra nga duart, mendja kërkon ndihmë. 6. Humbja e sendeve dhe paaftësia për t'i gjetur. Një tjetër shenjë shqetësuese e demencës është humbja e shpeshtë e sendeve të përditshme, dhe jo vetëm kaq, por dhe vendosja e tyre në vende krejt të pazakonta. Për shembull, çelësat mund të gjenden në frigorifer ose portofoli në dollapin e banjës. Çfarë bën këtë veçanërisht problematike është paaftësia për të ndjekur hapat prapsh dhe për të gjetur ato sende. Në raste më të avancuara, personi mund të fillojë të dyshojë tek të tjerët për vjedhje, duke humbur ndjesinë e realitetit dhe duke përjetuar një lloj paranoje të heshtur. Kur filloni të humbni gjërat dhe ndoshta dhe besimin, është koha të vini re më shumë. 7. Gjykim i dobësuar dhe vështirësi në vendimarrje. Një nga shenjat më të dukshme dhe të hershme të demencës është ndryshimi në mënyrën se si personi vlerëson situatat ose merr vendime. Njerëzit mund të bëjnë zgjedhje të pazakonta ose të rrezikshme, si për shembull, të shpenzojnë shuma të mëdha parash për produkte të panevojshme, të dalin jashtë në të ftohtë pa veshje të përshtatshme, ose të neglizhojnë higjienën personale. Mund të ndodhë që dikush të vesh rroba verore në dimër ose të mos e kuptojë se nuk është kujdesur për veten për ditë të tëra. Ky lloj ndryshimi tregon një rënje të gjykimit racional dhe një dobësim të aftësisë për të analizuar situatat e përditshme. Nëse një person nuk mendon më si dikur, mos e injoroni. Mendja po kërkon ndihmë. 8. Tërheqje nga puna apo aktivitete shoqërore. Një tjetër shenjë e rëndësishme që mund të tregojë fillimin e demencës është izolimi i ngadaltë i personit nga jeta sociale dhe aktivitetet që dikur i pëlqente shumë. Mund të jetë një hobi preferuar si vizatimi apo kopshtaria që papritur nuk e tërheq më. Personi fillon të shmang takimet me miqt, familjarët apo dhe kolegët e punës. Në vend të aktiviteteve mund të kalojë më shumë kohë vetëm, shpesh duke parë televizor pa interes. Kjo tërheqje mund të vijë si pasojë e ndjenjes së udhëtimit, vështirësive në të kuptuar ose thjesht nga ndjenja e turpit që nuk janë më si më parë. Nëse dikush që njihni po largohet ngadalë nga jeta që dikur e jetonte me pasion, mos e lini të zhduket në heshtje. 9. Ndryshime në humor dhe personalitet. Një shenjë e rëndësishme që shpesh nënvlerësohet është ndryshimi i papritur i humorit. Gjithashtu mund të ndryshojë dhe personaliteti tek personat që po përjetojnë demencë. Ato mund të bëhen konfuz, të humbasin kontrollin emocional, duke shfaqur irritim apo nervozizëm pa arsye të dukshme. Shpesh shfaqet dyshimi i tepruar ndaj njerëzve përreth, madje edhe nga familjarët e afërt. Depresioni dhe ankthi janë gjithashtu të zakonshëm, veçanërisht kur janë larguar nga ambienti i tyre i zakonshëm. Këto ndryshime janë më të dukshme jashtë shtëpisë, ku personi ndihet më i pasigurt dhe i frikësuar. Këto sjellje nuk janë thjesht paralajmërime, por një trokitje për një problem më të thellë neurologjik. Tani kalojmë ke numri 10. Vështirësi me shikimin dhe të kuptuarit e distancave. Një tjetër shenjë që shpesh kalon pa u vënë re, por që është shumë domethënëse, lidhet me problemet vizuale dhe perceptimin e hapësirës. Personi mund të ketë vështirësi në të lexuar të teksteve, të duket si shkrimi që nuk e kupton mirë apo mos kuptoj mirë distancën. Kjo mund të ndikojë ndjeshëm në aftësinë për të drejtuar makinën apo për të lëvizur lirshëm në ambiente të njohura. Ndryshimet në perceptimin e ngjyrave dhe kontrasteve janë gjithashtu të shpeshta.
duke bërë të vështirë edhe dallimi midis ngjyrave të ngjashme. Këto simptoma janë të rrezikshme për sigurinë personale dhe tregojnë që është koha të kërkohet ndihmë mjekësore. Kujdesi i hershëm mund të ndihmojë në menaxhimin më të mirë të këtyre problemeve. Dhe shenja e fundit, përshtatje e vështirë me teknologjinë. Një nga shenjat që shpesh nënvlerësohet por shumë domethënëse është vështirësia për t'u marrë me teknologjinë, që më parë përdoret pa problem. Personi mund të ketë vështirësi në përdorimin e celularit, duke harruar funksionet bazë si dërgimi i mesazheve apo telefonatave. Pajisje si televizori, kompjuteri apo çdo teknologji tjetër që më parë ishte e njohur mund të duket e komplikuar dhe e frikshme. Kjo ndikon në pavarësinë e tij dhe mënyrën se si ai ose ajo lidhet me botën përreth. Nëse vëreni këto shenja tek vetja ose të afërmit, mos vononi të kërkoni ndihmë mjekësore dhe mbështetje. Dëshironi të dini më shumë për masat për të parandaluar demencën? A shërohet demenca? Aktualisht demenca nuk ka kur përfundimtare. Megjithatë, ekzistojnë trajnime që mund të ndihmojnë në ngadalësimin e përparimit të simptomave dhe përmirësimin e cilësisë së jetës. Trajtimet mjekësore dhe terapitë mbështetëse synojnë të mbajnë funksionet njohëse dhe të ndihmojnë pacientin në aktivitetet e përditshme. Si mund të parandalohet demenca? Edhe pse nuk mund ta parandalojmë plotësisht, ka disa hapa të rëndësishëm që mund të ulin rrezikun e shfaqjes së saj. Stimulimi i trurit, leximi, lojrat mendore, mësimi i gjërave të reja dhe aktiviteteve krijuese ndihmojnë në ruajtjen e shëndetit mendor. Ushqyerje e shëndetshme. Dieta mesjetare e pasur me fruta, perime, arra, peshk, vaj ulliri ndihmon në mbrojtjen e trurit. Aktiviteti fizik, ushtrimet e rregullta përmirësojnë qarkullimin e gjakut dhe mbajnë trurin aktiv. Kontrolli i tensionit dhe kolesterolit. Kujdesi për shëndetin kardiovaskular është i rëndësishëm për parandalimin e dëmtimeve në tru. Gjumë i mirë. Mungesa e gjumit është faktor rreziku, ndaj duhet të sigurohemi për një gjumë cilësor dhe të mjaftueshëm. Menaxhimi i stresit. Meditimi, yoga dhe teknikat relaksuese ndihmojnë në uljen e stresit, i cili mund të ndikojë negativisht në trurin tuaj. Ndërveprimi social. Marrëdhëniet e mira me njerëzit rreth jush ju mbajnë mendjen të aktivizuar dhe të shëndetshme. Këto ishin disa këshilla se si mund të parandalohet demenca. Demenca nuk është pjesë e natyrshme e plakjes, dhe sa më herët ta kuptojmë, aq më shumë mund të bëjmë për ta ngadalësuar. Kujdesuni për trurin tuaj ashtu si për zemrën, me dashuri, ushqim të mirë, lëvizje dhe mendim pozitiv. Nëse e ndani këtë video me të tjerët, mund të ndihmoni dikë që se di se ka nevojë për ndihmë. A njihni dikë që ka hasur këto shenja apo vetë ju keni përjetuar ndonjë prej tyre? Na tregoni në komente. Mos harroni të na bëni subscribe në kanalin tonë që të ndiqni video interesante.